Shqipëria, kjo paraj se re me zdeut, me këto fjali referohen vendit ton mediat e huaja, si pas të cilave janë të shumë të motivet që duhet vizituar. Por, teksa në ditët e fundit, kemi zbuluar një interes të madh për Vlorën në veçanti e cila po fiton edhe zemrat e të huajve për tjetuar në të, nuk mbeten pas zonat malore. Flasim sot për turizmin dhe kryesisht në veri të vendit me ekspertën e turizmit Aida Gjeçaj. Faleminderit zonja Gjeçaj që në bashkoheni. Faleminderit dhe mirë si u gjeno. Jo vetëm të huajt, por edhe për ne vendasit ndoshta ka rëndësi të marrim një ftesë për të vizituar Alpet këtë vit. Pse? Po, se Alpet vazhdojnë të jenë një nga atrakcionet kryesore për të gjithë huaj që hynë në port atyrëse të territorit shqiptar. Të gjithë ata që hynë edhe në aeroport në Tiranë, 3 nga 10 ditët e tyre të pushimeve, ata i kalojnë në Alpet tona. Theti dhe Valbona, Komani me lumin e shales, vazhdojnë të kenë kërkesa në proporcion me rritjen e numrit të turistëve që hynë në kufin tajnë. Pra, dhe më thënë, të gjithë të huajt, europianët janë edhe ecës, e duan malin, i duan ecjet, dhe për ta Shqipëria është akoma një vend i pa eksploruar dhe dëshirojnë që të vinë dhe zbulojnë këtë pjesë të fundit të Alpeve Dinarike që përfundojnë në Shqipëri. Prandaj, domethënë dhe thethi si zemra Alpeve është një nga atraksionet kryesore që vizitohet, por jo vetëm, nuk ngelin mbrapa as Komani me lumin e shales, as Valbona dhe Vermoshi. Pra gjithë pjesa e veriut po njeh një rritje të madhe të turisteve që e frekuentojnë, ajsa është bërë shumë e vështirë dhe duhet ju bëjë thirrje dhe bashkombas tanë, që kur të duan të vinë të vizitojnë Alpet, duhet të rezervojnë shumë në advance, mos të nisen pa një rezervim, sepse nga kërkesa e madhe nuk ka më dhoma, jemi të prenotuar edhe për të gjithë muaj ngusht. Fundjavat mos i lëm për moment të fundit, pasi të huaj të rezervojnë muaj për para dhe tashmë agenda e shumicës e bujtinave janë tashmë full për sezonin, për pakten për muaj ngusht dhe deri në gjysmë të shtatorit. E teksa ne mendojmë për veriun kryesisht gjatë muajve të dimrit, ku është bora ajo që na tërheq si për të na bërë të ndihemi më rehat edhe më komod në ato bujtinat karakteristike të veriut, çfarë mund themi për verën, përveç se ecjes, çfarë të ofron një 24 orësh në ato vise? Duke marrë shkas edhe nga video që ju po promovoni, Alpet në gjatë sezonit veror dhe ne le duhet të konfirmojmë që sezonin kryesori edhe i Alpeve është sezonin veror që fillon që nga fillimi i majit e deri në fund të tetorit në nëntor, për aq kohë sa ka ditë të mira. Pasi në Alpe përveç temperaturave që janë më të freskëta, domthonë edhe gjatë verës, ku njerëzit mund të shkëputen nga vapa e madhe dhe pluri i qytetit, dhe të vinë ajrin e freskët dhe kurativ të Alpeve, atraksionet e tjera janë ato ujore, kështu që ti mund të gjesh hapësira që edhe të bësh plazh, apo ecje, apo eksplorim në natyrë, domthonë pranë ujvarave të ndryshme, pranë lumejve apo puseve siç është syri kaltër i thethit apo lumi Valbonës në gjithë gjatësinë e tij ku ti mund të gjesh oaze edhe për të bërë kayaking, gjithë të sportet ujore, domethënë që ne kemi grupe të huaj gjatë gjithë periudhës në pranverë edhe në vjeshtë që vijnë për të bërë edhe këto sporte ujore. Por ata që janë ecës natyror, vinë pa tjetër për të bërë kalimin e famshëm tashmë mes Thethit dhe Valbonës, apo për të eksploruar atrakcionet ujore. Një nga aktivitetet e reja përveç hiking në zonën tonë të Thethit, është duke u ndërtuar dhe së shpeti do kemi dhe promovimin e një ziplajni për 1500 meter që tashmë i shtohet edhe Alpeve, sepse ne kemi zipline qoftë në zonën e përreth Tiranës apo edhe në jug të Shqipërisë, por tashmë do kemi një të tillë edhe në Theth. Zonja, to janë aktivitetet e para që po shtohen ekstra hiking. E drejt. Shoqë jeni pozicionuar në një nga bujtinat mikpritëse të Thethit, përmendët pak atë kalimin e famshëm drejt Valbonës dhe automatikisht më vjen pyetja: a mundet dikush ta ndërmarri vetëm atë kalim, apo duhet pa tjetër të organizohet me guida, me agjenci? Jo, pa tjetër që kalimi, unë jam e vendosur këtu pranë bujtinës time, sepse përveç se
të gjithë informacioneve, të gjithë menaxhimit si tur operator për ekspert për zonën e Alpeve, domethënë un kam dhe një bujtin time këtu bashkë me familjen normalisht që menaxhojmë prej më se 20 vitesh, por që kalimi Valbon Theth është ndër më të frekuentuar dhe nga individ, jo vetëm agjenci. Agjencit kryesisht sjellin grupe të organizuara që kanë një datë caktuar një herë në javë apo 2-3 herë në muaj, por që të huajt janë individual. Dhe më thënë që organizohen, vinë në Shqipëri, bëjnë prenotimet përkatëse në përbujtinat, në Theth, në Valbon, apo në të gjithë veriun, pastaj bëjnë dhe kalimin. Kalimi është independent, pasi shtigjet janë të shënjuara, çdo bujtin të jep asistencë për prenotimin e faciliteteve të tipit të transportit apo të logjistikave të ndryshme, qoftë nëse të duhet një kal, nëse të duhet një transfer lokal deri te fillimi i shtegut. Shtigjet janë të shënjuara prej vitesh tashmë dhe të huajt janë mjaftueshëm mirë të orientuar, pasi ka edhe shumë aplikacione për shtigjet malore që ata i ndjekin individualisht dhe vinë deri në Theth apo në Valbon apo qoftë edhe në Vërmosh në për këtë shtigje. Pra janë shumë më të mësuar se sa ne, domethënë për të ecur në për Alpe. Një tjetër çështje që do doja të diskutonim bashkë ka të bëjë me vlerën monetare të shërbimeve apo asaj që merr mbrapsht. Pra nëse sot flasim për çmime mjaft të shtrenjtuara këtë sezon që fillojnë që nga çadrat që janë rritur, ushqimet gjithashtu në çmime të pakrahasueshme me një vit më parë, çfarë mund të themi për veriun? Cilat janë çmimet mesatare? A janë të përballueshme për çdo familje apo duhet gjithashtu të pyesim vetëm kur nisemi për atje? Tashmë nuk e di, do thoja që ky është një treg i hapur dhe nuk e di se çfarë mund të quhet shtrenjtë dhe çfarë mund të quhet e përballueshme. Dizë them që një dhomë dopio në Theth apo në Valbon në Alpe, pra le të themi kryesisht, mund shkojë te 60 euro me mëngjesin në përfshirë. Një dhomë familjare katërshe mund shkojë te 10-90 euro me mëngjesin në përfshirë. Dhe menuja në varësi të konsumit mund shkojë deri tek 15 euro personi, bashkë me pije, diçka e tillë, një mesatare, nëse llogarisim një faturë të një grupi të vogël apo familjar të tillë. Pra, nuk e di nëse është shtrenjtë apo është lirë, por që normalisht që çdo gjë është shtrenjtuar dhe në Alpe kemi ne kosto ekstra, domethënë të sjelljes dhe të gjetjes së produktit. Transportit, e drejt. Nëse referohemi të huajve, zonja Gjeçaj, cili është ushqimi, pjata e tyre e preferuar të kësa vizitojnë veriun? Për shtypje që unë kam marrë, sidomos edhe nga eksperienca këtu në bujtinën time dhe në restorantin tim, është që ata vlerësojnë shumë shijen. Fakti që produktet tona janë vazhdojnë të ngelen akoma lokale, pra kryesisht mishi dhe bilmeti dhe normalisht pjata që vinë pas tyre si maza, kaqimaku, flia, e këto dëmohën, vazhdojnë të kenë atë shijen naturale dhe për këtë ne vlerësohemi. Shpeshherë ju sqaroj, dhe më thonë që mund mos tjetë pjata më e bukur, mund mos tjetë pjata me ato porcionet e vogla, po këshu, por që është një pjatë e bolshme dhe e shishme. Dhe kjo është ajo që ata vlerësojnë kryeshisht. Pra, dhe më thonë, mishi i qëngjit apo i kecit që gjendet në përbjeshkët alpine, apo dhe bylmeti që ne vazhdojmë, pra butinat kryesore të më dha, ato që duan cilësinë e shërbimit të çdo gjë, vazhdojmë të ndihmojmë edhe ekonominë lokale duke peshkuar dhe duke gjetur produkte tipo djathin, bylmetin në përgjithësi, gjalpin në për të gjithë, familjet e zonës, ata që nuk kanë bujtina dhe duke mbledhur këtë produkt lokal, kështu që ndihmojmë dhe ekonominë lokale dhe kemi akoma një produkt natural të prodhuar homemade, si thënë, shtëpia. E drejtë, por teksa e gjithë vëmendja e botës edhe kritika është pozicionuar këto kohë tek ndotja e deteve dhe oqeaneve, a kanë edhe male të njëjtën problem? Ne kemi përsëri një problem në menaxhimin e plerave, pavarësisht impenjimit dhe përkushtimit që bashkia e Shkodrës paktën ka bërë me Thethin, por që të njëjtin problem ka vetëm në sensin që
duke pasur një fluks më të lartë, shumë më të lartë turistësh gjatë muajve të pikut që janë korri gushtatori, ka më shumë prodhim plerash, ndërkohë që bashkitë tona më janë të impenjuar që vinë dy herë në javë në Alpe, kjo tashmë nuk mjafton. Dhe nëse kemi kosha të stërmbushur dhe kuaj që shkojnë aty lirshëm apo qenë që shkojnë lirshëm dhe dëmtojnë ambientin rrotull, pra kemi një imazh me kosha plerash të mbushur apo të stërmbushur. Gjithashtu, liçeni Komanit vazhdojmë të ketë një problem të qëndrushëm prej vitësh tashmë me të gjithë mbetjet, bidonat, plastikat që mblidhen mbas dimrit nga plera që mund të vinë, qoftë nga lumi Drin që vjen nga Maqedonia apo dhe Kosova, qoftë edhe nga prrenjtë që fryen gjatë dimrit në përshatrat përreth liçenit Komanit. Liçeni Komanit çdo pranverë dhe sezon vazhdon ta ketë këtë problem. Është një nga ndërhyrjet kryesore që do duhet të bëhej për atë zonë, për të pastruar liçenin me makineri, pra duhet një investim nga ana e qeverisë apo e strukturave lokale që bëhet një makineri që t'i grumbulloj plera dhe t'i paketoj dhe t'i nxjerrë nga liçeni, sepse sado që të përkushtohemi ne dhe shoqatat ambientaliste për t'i mbledhur ato me një fushat në pranverë, nuk është e mjaftueshme. Pra, domethënë, këto janë problemet kryesore të mbetjeve, qoftë koshat anash rrugës, që kanë një imazh shumë të keq për zonën, qoftë edhe liçeni Komani që është një nga portat hyrëse drejt Veriut në pjesën e Valbonës apo edhe më tej pastaj drejt Kosovës. Për pyetjen e radhës dua të bazohem disa ngjarjeve të kopshme të shumë viteve më parë ku turistë huaj apo vendas lëndoheshin apo humbën jetën si pasojë mungesës së infrastrukturës. Çfarë mund të themi sot për të në veri të vendit? Atër, përsa i përket kësaj pjese, nuk është e shumë viteve më parë pasi çdo pranverë, çdo sezon, edhe këtë vit ka pasur humbje jetë në fillim të sezonit në kalimin e Valbonë Theth. Edhe vitin e kaluar ka pasur të dëmtuar, pasi kjo vjen për shkak të mos dëgjimit të guidave, të operatorve, apo dhe të banorve lokalë. Në pranverë, kalimi Valbonë Theth ka dëbor dhe ka akull dhe nuk mund të kalohet.